Mirë se vini në informimin javor të domave të specializuara të Kosovës. Ky synojmë të ofrojmë gazetarëve informacion të përgjithësuar mbi zhvillimet e fundit në gjykatë dhe mundësinë për të bërë pyetje. Në çështjen kundër Hashim Thaçit, Bashkim Smakajt, Fadil Fazliut, Isni Kilajt dhe Hayredin Kuçit, në lidhje me pretendime për ndjekim të paligjshëm ndaj dëshmitarëve, deklaratat hyrëse janë planifikuar të mbahen nesër, më 27 shkurt. Seanca është planifikuar të fillojë në orën 9:30 dhe do të përfundojë në orën 4. Atë mund ta ndiqni në internet në 3 gjuhët e gjykatës, shqip, serbisht dhe anglisht, përmes transmetimit në faqen e internetit të DSK-s me 45 minuta vonesë, ose mund ta ndiqni nga galeria për publiku në ndërtesën e gjykatës në Hag. Gjatë deklaratave hyrëse, prokuroria dhe mbrojtja do të kenë mundësinë të paraqesin përmbledhje të përgjithshme të argumenteve të tyre dhe shpjegim përmbledhjes të provave që ata do të paraqesin. Sipas rregullores, mbrojtja mund të vendosë t'i bëjë deklaratat hyrëse menjëherë pas deklaratës hyrëse të prokurorit specializuar, ose më vonë pas përfundimit të paraqitjes së provave nga prokuroria specializuar, ose të mos bëjë fare deklarata hyrëse. Më 27 shkurt, prokuroria do të bëjë deklaratën hyrëse të saj. Bazuar në parashtrimin publik të deritanishme, mbrojtja e zotit Thaçi dhe zotit Fazliu kanë bërë të ditur se nuk do t'i bëjnë deklaratat hyrëse në seancën e nesërme. Pas deklaratave hyrëse, prokuroria do të fillojë me paraqitjen e provave dhe do të thrasë dëshmitarin e parë prej 3 dëshmitarëve të vet. Mbrojtja do të ketë mundësi të bëjë pyetje dëshmitarëve të prokurorisë. Pas deklaratave hyrëse me 27 shkurt, seancat e gjykimit janë planifikuar të mbahen nga 2 deri më 6 mars. Pritet që prokuroria të përfundojë me dëshmitarët e vet deri më 6 mars. Prokuroria pretendon se midis të paktën 12 prilli 2023 dhe 2 nëntore 2023, gjatë vizitave të ndryshme të paprivilegjuara në objektin e paraburgimit, zoti Thaçi u dha zotit Smakaj, zotit Kilaj, zotit Fazliu dhe zotit Kuçi informacion konfidencial për dëshmitar të thirrur nga prokuroria në çështjen gjyqësore për krime lufte Thaçi dhe të tjerët, i udhëzoi ata që të ndikonin në dëshminë e dëshmitarëve dhe u dha hollësi se si të vepronin. Në akt akuzën e konfirmuar, më tej pretendohet se zoti Thaçi bashkërendoi 3 grupe të përbëra nga zoti Smakaj, zoti Fazliu dhe zoti Kilaj, dhe persona të tjerë për cilët nuk janë ngritur akuza, dhe nga zoti Kuçi, me qëllimin e ndërhyrjes në dëshmitë e dëshmitarëve të thirrur nga prokuroria në gjykimin aktual për krime lufte Thaçi dhe të tjerët. Të gjitha akuzuarit në këtë çështje janë vetë deklaruar të pafajshëm në lidhje me të gjitha akuzat.